Integrimi i shpejt i të gjashtë shteteve të Ballkanit perëndimor në Bashkimin Evropian dëshiroi ta riktheksoj për qeverinë gjermane, qeverinë time gjermane ka rëndësi strategjike. Ne dëshirojmë të mirëpresim ata sa më shpejt të mundur si anëtar në Bashkimin Evropian. Prandaj përparimet në negociatat e anëtarësimit në Bashkimin Evropian, përparimet e Shqipërisë janë një sinjal shumë i mirë. Thelbi i negociatave është të mbetet forcimi i sundimit të ligjit. Prandaj është mirë që anëtarë të rrjeteve kriminale, por dhe zyrtarë të rangut lartë në rajon, ndërkohë janë paditur dhe janë dënuar. Mediat e lira dhe të pavarura janë pjesë përbërëse thelbësore e demokracive tona evropiane. Prandaj ka rëndësi, natyrisht kemi nevojë për një mjedis ekonomik me siguri juridike dhe transparent. Kemi folur edhe për procesin e integrimit dhe për sfidat e tij. Është një proces i bazuar tek merita individuale e çdo shteti dhe ku ka shumë punë për të bërë, e për këtë arsye kemi diskutuar edhe për se si Gjermania mund të na ndihmojë në angazhimin e më shumë burime njerëzore në aspektin e mbështetjes për gjithë atë makineri që duhet ngritur në funksion të përgatitjes ligjeve dhe të akteve nënligjore për të adoptuar tërësisht me Bashkimin Evropian.